përshëndetje. Mirëdita. Si jeni? Mirë, faleminderit. Me çfarë mund të ndihmojmë? Po po shih ata tortat me çfarë janë përgjithësi me? Me çfarë dush ti? Me çokoladë, me fruta, me mall, me portokall, me çfarë dush ti? Tort me midhje, a keni? Me çfarë? Me midhje. Tort me midhje? Hë? Nuk keni, ha? Ditën e mirë, punën var, punën var. Mirë dita. Pura marë, ullo? Kiri pas për... më fale, se do shta shqetsoj se ke punë e shok e klienta. Tort me midhje. A keni? Tort me midhje. Nuk keni, e? Faleminderit. Ditën e mirë, ditën e mirë, faleminderit. Mirëdita, sili, a u lodh? Mirë. Punë keni pas, besoj, e? Po, bolë, bolë. Këtë, nuk du me të shqetsu. Po. Tort me midhje? Po, s'kemi mërë buri dhe... Nuk ke. Nuk ke. Nuk ke. Asë, ditën e mirë, punë të marë, punë të marë, ditën e mirë. U shefe. Po, mëra. Gjo, ka një tre ditë që më gjenë njeri më që mëndi, më kërkon tort me midhje. Po, s'ko për e një 2 kile midhje? Bëjmë pa të gatë, nuk e qojmë në vitrin, e lëmë në kutit. Edhe i ka gati. Po mirë? Mirë? E bëjmë? E jo. Një dita. Mirë dita. A vëllot, si jeni? Kote, për kërëzit, që tort me midhja, keni? Po, si, kemi. Keni? Po, kush e hanë bashkë zotën? Tort me midhje. Bravo, bravo Bruno, bravo, ishte një sigur që e meritonim. Zonja, zotri, kemi të ftuar sonte, ju alash surprizë dhe në këto momente, sepse kemi të ftuar zotin Fatos Kljosi. Ish! Bravo, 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 bravo. Falendrejt, njëri unë më të pushtet që më Shqipëri, duhet të themi si regu, në qofë se eci me parimin që informacioni është pushtet, i bje që t'jeni një ndër njërëzit më të pushtet që më Shqipëri. Pa informacioni është për kryeministin, një për mu. Qartë, po... Ja japim ati dhe i merë masën. Jam dakord, unë po problemi e që në qovë se unë kërkoj qaj, dhe dikush pa servirë qaj, a i qaj ma përpara ka qeni brik. Kështë i briku e kishte qaj. Kam kontribut në ato që vendosë kryeministin. A pra, po informacion, pastaj, nuk është puna tek e vendosura, problemi është tek... Pa tu është puna gjithë. Të pasurit e informacionit. Sepse thonë që informacioni është pushtet, me gjithë atë... Thonë, mirë thutë, thonë. Problemi... Në fakt, kemi patur mjaftë informacione, kemi dhe du të marim pushtet, nuk ja kemi arritë. Se kanë thonë? Kështë ka rrasë që edhe zdita përdorësh. Nëjëherë, kur t'vjen zogu ndorë, nuk dita përdorë. Nëjëherë zdita përdorë, nëjëherë si beson shumë, nëjëherë dikush në vesht ka thonë, e së është ashtu është kërëshë. Edhe... Për sa vite keni qenë shefi shërbimit informativ? Për 5 vjetë. 5 vjetë. Dhe keni qenë njëndër periudat më të fështira që përgjës, me thamë të vërtetë. Unë them kam qenë për vetën time një periud interesantë. Periudë interesante. Shumë interesante, se mbas ngjarjeve të 97-s në Shqipëri... 97-a ishte lufta Kosovës... Kosovë, situata në Maqedoni, po e asaj periudë. Në kuadrin e thashëthemeve. Në kuadrin e thashëthemeve. Ta provojmë. Provojmë kuadrin e thashëthemeve, që thuhet... Që atë 97-e në Shqipëri, sepse si mas samedjeve kosovare, ju keni bërë dhe një deklaratë që pa levizjen e ushtrisë qëtërimtare të Kosovës, nuk do kishte pavarësi të Kosovës. E vërtet. Nëse ecim me këtë lloj logjike, me ndimi e ca thashe theme, është që atë natë e shtatën, sikur se bëm vetë, sikur se ne organizu, djetë se do një t'ju si fikonin futin armëve në Kosovë, vëlla.
Se ndrysh, si do ju si fikoj futja ardhve Kosovë? Së është vërtet kjo? Ja, së është vërtet. Ja, së është vërtet. E shiko që a thashe theme shekullin, Bruno? Si ka, së mund tjetë e vërtet. Se donë të përëndimit ju si fikoj i disi nga hynarmë, që? Shiko, në dhe shtatën nuk e bënë për të... E bënë për pushtet? Që armën në Kosovë. U bë shtatë u bë për pushtet. U bë për pushtet. Njeri donë të të mbronë dhe me shdo kush dhe hapi depot. Njeri donë të të mërë. Me shpresën qeveri u do armatosës dhe dhe përplasësht me jugun që ishte ngrit në atë kohë. Bo, ju me bje mërë Klosi. Klosi bje tjetë Burel, diko. Ka dhe nëjë Klosi tjetë? Me së dion janë 5. Klose? Në Shqipëri, po. Me së duke të është një mërë fshati i përhapur, nuk e di origina, me thëmë drejtë. Êshtë interesant si puna Gramshit. Edhe unë kam kujtu se Gramsh ka vetëm në Elbasan, po ka dhe në Shkodër. Klos ka në Elbasan, ka në Berat. Klosi është i Bulqizës, ajo. Po, aja është si më i famshëm. I matit, po, se është më i njofur, i është Klosi Malakastës, në ku jam unë. Malakastios. Malakastra atëherë, qëditrisht, nëzjerë ka fizikant. Si u jeni fizikant për profesion? Unë jam fizikant. Edhe Kastriot Islami? Fizikant. Edhe ai Malakastriot? Malakastriot. Qëne Malakastra fizikant? Pa qëllona, bëjtë. E, qëllona? Qëni dhe ka fizikant? Fizikant Shqipëri ka pas shumë, ti dhe unë njofim dy nga Malakastra, nuk është shumë. Nuk është shumë? Nuk është shumë. Po Malakastra, ta shtjera, nuk është... Fizikant në Shqipëri kanë fillu të... E që pëjtoni nga kemi se kemi Malakastriot? E kemi Beratas. E kemi Beratas. Beratas. Bërë, pra, ka fillu që në 61-shin të dalin fizikantët e parë, pas kërimit universitetit në 57-ën, që i që nga 61-shin dhe rinë sot, si ku 50 vetë këtë gjenë kurs, kanë dalë shumë. Situatë e keqe? Sështë e mirë. Sështë e mirë? Sështë e mirë. Ne nga përqenë t'i kalojmë kështu gjërat në humor, po shumë, shumë keqe. Të gjitha palët sot. E zymët? Jo, nuk se me zymët, po pa perspektivë. Nuk, kjo është, nuk e prejo. Ka dhe gjera për të qeshu shumë. Kam dhe gjuar për shumë, e dini këte zhurmën e madhët përgjimeve që u ba. Ta që një kini përnu me shërbimin informativ, i dini gjerat me mjë SNE. Unë nuk kam punu në herë me shërbimin informativ, për të pak të kam ledzu ca libra dhe ca informacione e kam. Dhe e di që në kod të berhumit partijës punës, përgjohi. Kishtë aparatura me cila përgjohi. Sigurisht, aparaturat të kohës. Të kohës atyre, nërme. Edhe sot nuk duket e çuditshme që të mos kemi aparatura që po çon kemi. Ne kemi edhe shumë të mira. Kemi edhe shumë të mira. Sigurisht. Kështu që më duket se dëgjova një deklaratë ministrit që tha nuk kemi tha, as kemi për ai tha për policinë, nuk kemi. Për policinë. Policia nuk ka, meqense policia nuk ka bërë ndonjëherë përgjime vet. Pak në kohën që kam qenë unë në shërbim, policia ndihmonim ne. Po, nuk bën, nuk ka aparaturë përgjimi. Nuk ka pas. Nuk ka pas. Tani ministri tha se nuk kemi. Është kjo puna që... Unë duha t'i besoj ministrit... Policia nuk ka as kuaj. Kuaj. Në Shqipëri nuk ka. Nuk ka. A i stëvit për kalorësa polis? Jo. Nuk besoj. Nuk i stëvit sepse s'ka kuaj. Po t'kishte kuaj, do i stëviste për kalorësa. Sepse tha... Po mjetë është një që se s'ki aparaturë... Mora dhe që denë, për sështë ashtu. Sështë ashtu se një, sidomos, oficerët e policisë kriminale dhe në qofë se nuk e kanë sot aparatin, duhet dinë se kush janë mjetet moderne që përdore nësot, që a mund përdore nesër aji, që a do ishte mirë që aji ta kërkoj shefi, ku bënë ato analizët dhe fundit, sot në nga mungon kjo, po ta kishim të në do ishim qikë më taftë për të ndje krimin e me të tashu që. Nuk duhet të jemi kajtë prejrë që, me që ne nuk kemi aparatura nuk kualifikohë njerëzit. Kualifikimi njerëzve është një nga motive që të vidhe aparatura se i kemi njerëzit. Normal pra. Kështë duhet qakulloj që aparatura thjesht sa për të bëtë qa prova, sa për të mësu njerëzë. Pa sigurisht. Kështë në informacioni vogël delit pa dashje. Nuk di, të themë se nuk jam. Pse deklaroj ishë kriministri 367 vetë për gjuar, emrat i nëzori vetëm 30 save, pse se nëzori gjithë dhe? Aja fut kodit, për që posë më mërëni me të. Pa mëzë, për... Shiko. Sa ishte kërë e ministrë ishim detyrum të një gjonim, se vendos të ju, pa në e theme është shumë rëndësishëm dhe vendosim. Shefat e informacionit janë në varsin e kërë ministrë. Absolutisht. Shërbimi informativ është pjesë e ekzekutivit. Qo se ka tre pushtete në i demokraci. Shefi i tanishëm, sikur nuk i kishte dhonë informacion kërë ministrë, i kishte dhonë presidentë. E, u justifikua i tha se kisha ajtë plotë.
Ta presidente dhe mund t'a rejt, mund t'i themi jo, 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 aj të plot. Na kanë rejt presidentin! Na kanë rejt presidentin, zoja e zotri, nuk është shaj voglë të rejt presidentin. Imaginoni që na bajnë ne, kur rejnë edhe presidentin. Edhe prokurorit përgjithësim ja them, tha, pa u pjekë informacion, se këshu kjuhet në gjuhën e shërbime. I pa pjekë informacion. I pa pjekë kërë kërëministit nuk e bëhet gabim, tha, pa ne nuk ja thash. Këshu e kuptoha, pa. Këshu e kuptoha. Të pa pjekur informacionin, po e kishte, kishte edhe në berat, kështu në Vlorë, me makinë, me... Nuk është e vështirë, në kjo se ka qenë një kurs kualifikimi, kanë qenë 4-5 vetë. Së është e vështirë, që njëri për e tyre thotë, oro, u stërvitëm, se dhe mburën shqiptarët. U stërvitëm me këtë punë, dhe ishte i gjojë nga të rrume, po unë e mësova. Ka që edhe vete fjalla, nuk është për të shumë. Në Shqipëri përgjohet. Në Shqipëri Ti ishte kjo, tani për në... Pa urdhër prokurori! Shiko, nuk je urdhër prokurori, je leje. Leje, leje. Ashtë tjetë gjë. Në qofë se unë kam një problem dhe mendoj që... Mund të dekonspirohet. Ashtë i arsyshëm, do thënë, kjo pun duhet bërë. Unë në kohën time ka qenë më e kollajshme, me thënë drejtë. Ne nuk merrnim leje për çdo rast të veçantë. Ne... Dhe prokurori merrnim leje për metodat e punës. Dhe përgjimi hynte një dhe një nga metodat. Përgjimi në shërbimet vetë janë kriju për të ecur atë kreshtën midis ligjit dhe paligjit. Dhe paligjit. Këta është vota, nuk kemi ne të parë. Është vërtet. Jo vetëm aq, por unë duken se edhe politikanët si racë janë kriju për të ecur atë fije në hol mes ligjit dhe jo ligjit. Leni politikanëve do se... Në mesh politikanë, mas u mundohem me kuptu politikanë. Jo, nuk mundohem vetëm ju të di, a i kemi kap standartet e BE-së dhe të NATO-së. Mas u mundohem me kuptu se janë 500 interesa në valë, 500 arsyje. Pa diskutim. Êshtë vështirë. Êshtë vështirë. Êshtë shumë e vështirë. Tu akoma themu nuk është kriju figura klasike e politikanë. Bo se kam gabim, a më duket apo në vend që të përmjësohet po degeneron figura e politikanë, që t'jemi sinqerë këshu? Ba se po. Po të bësh një vlerësim, një krahasim midis parlamentëve të fillimit të 90-të dhe të sotëm. Dhe sotëm ka diferenca, ndihen diferenca. Ndihen me qenë se atyre që vendosin për të bërë parlament ju doli friga. Në fillim me ndonë që të marrin miratimin e popullit në parlament jenë profesora, inxhinjerët në rrume, figura që kërkush s'kishte. Ta shtina duhet... Qa thonte për ta? Policë, prokurorë, fort... Ta një vashë vashë, jo, duhet... Jam që dit, 7 ish policë e ish prokurorë ka grupi parlamentari për sësë bërënda. Shiko, nuk ka në gjodhë. 7? Po një më 7, që qa tjenë? Po janë ma shumë se 10%. Një minut, po t'esh prokurorë e juristë. Mirë është t'ket juristë. Se ata, profesionin i njerëzve të parlamentës të bëjnë ligje. Jam kaj d'akord. Ta meren me gjera tjera. 2 janë. 2 janë ish prokurorë. 5 janë ish policë. Po dhe policët. Afër juristëve janë. Këta polisë bëgjësia ka marrë shkollë e kështu me... Këtë që pas ta në qofë se dinë në gjë konkrete si ka morë njoni, si ka marrë tjetë. Unë kam një figurë mesatare, klasike, do në qofë se është një oficer policie, bile ka rritë dhe nivellet larta policisë, unë besoj që aji është një rishë, ka bërë një shkollë serioze. E para punës... Dhe një njeri që e një fligjin, është një njeri që i di vështirësit e kësaj shëqërie, dhe... Si të thosh, është më i përgatitur që ligjet atje të bëhen ashtu si shduhet. Nështë e unë e kam gabim, për fakti që ka i 5... Në base e ke që gabim. Në base. Në base, për fakti që ka 5 ish policë, deputet të një forcë politike, XY, të regon që këta s'kan qenë absolutisht fare depolitizumi herë e para punës. Si që kërkon ligji. Si ka, jo, jo. Jo, e kam gabim. Nuk sem që e gabim, formalist këtë drejt. Jo është dhe drejtë të thuet, jo është dhe drejtë të. Nuk e sashtu, edhe unë kam qenë në shërbimin i fërë. Unë sam qenë kur në asin partij. Asë në ato korat vjetra, asë të reja, do nuk jam në dronë. Asun, po njeru ka pasione. Në ba, shko, unë në baj vetën për të majtë, kam... Jo, më fali se kohë. Opinion timin për botën, për gjërat. Keni një gabim. Ju vendoni se mbani vetën për të bajtë. Gjithë ju mbani për të bajtë, jo vetëm ju vetën. Si ko, a... Që t'jemi kështë si gjerë. Jo, po, unë jam më i majtë si që kujtojnë ata. Ashtu po! Se për temi majtë, unë kam parasysh filozofinë e majtër, jo partit e majtë e këtu. Kuptaj, kuptaj. Unë edhe nga profesionet që kam pas, po edhe nga
familje ku jam edukuar, e thash? Ne, fizikantët duhet të jenë të majtë, si rregull. Jo, janë ateistë apo ato? Intelektualët përgjithësi janë të majtë. Po, intelektualët. Por sa më shumë ata njerëz që merren me shkencat e natyrës, si kuptojnë që ato. Çao, s'kan lidhje. Dogma të mëdha të fesë. Është vërtet, nuk ekzistojnë as janë thjesht dogma, jam edhe dakord. Totalisht dakord. Por gjërat nuk në Shqipëri nuk janë ashtu siç duhet të jenë, është një konfuzion që vidon më të majtën me djathë pak nga politika që bëhet. Është më them unë që jam çik më i majtë se kujton ata. Se politika më e majtë në Shqipëri është Berishës. Eksakt. Ai më mbështesën e varfra. Një politik populiste, një politik që mendon vetëm për votën. Dhe i shkon mbrapa votës është. Është vërtet. Populiste. Është vërtet. Kurse po tash kosh kryeministë me reforma ti po bën. Shumë djathtë. Jo shumë i djathtë, nuk them i djathtë, jo ka rrë reformat. Monopolist. Jo, jo. Me raste. Me raste. Reformat sociale. Djathtë majka. Ndërkohë që reformat për privatizime, reformat për koncesione janë të djathtë. Totalisht. Nuk them totalisht, o. Duhet të qenë qikë i burë. Nesë, në përpishin e përpishin. Ti leshë qikë me në vetës që apo se më dhe. Edhe kur e shtyjnë qik më shumë se sa duhet tush, jo po se kisha kështu, po kisha kështu. A ki të drejtëm, me gjithë se keni qenë në një pozicion fantastik, shumë të mirë. Ashtë pozicion shumë i mirë. Më ka përqyru. Më ka përqyru. Kam ideje që përqyru njërë jeshtë një pozicion i lakmushëm. A ju kishtë shku në i Hermendje, me gjithë që kemi panë Shqipni, që mund vite dita në Shqipëri me pas një kryetore bashkijet që ta ketë nëru 4 herë emrin e mjemi. Gjenë të pikë, a kështë të rritë dhe imaginu. Ja, ja. Shikon, në Shqipëri, unë tash, e bëndë të më abetë në telefonë. Kjo quhet akoma periudë tranzicioni për Shqipërinë. Edhe sot. Dhe me sa duket, nuk janë në tranzicion vetëm ato gjërat e mëdha. Që kujtojmë në janë dhe ca gjërat tjera si emrat e më të tash. Ne në fizikë i themi rëtë, basi jenë në një gjëndje dhe kalonë në një të dytë, më poshtë nga përfame energetikë ose më lartë, kur nuk shkonë drejt e kajo gjëndje. Ja. Do t'i afrohesh dhe fitonë në kundesh, dheri sa arrinë gjëndje në dytë. Tërë në kundje që uanë në kundje të relaksacionit. E dhe ndrimi emra dhe që është, provojnë emra për të parë kush i shkonë më shumë. Relakso, relakso. Jam kurios me e papës, jam u si do relaksuet që kriju. Provon një, jo, i thonë shokë, mi që të shkonë më vërti, gjatë, këtë emë. Një dhe dytë, delë të kusht tjetër. Që të kemi pasalet bukur me këtë emë. Ta provojmë. Ishte një person dhe kishte emërin të më falin të reshikusit Artur Shurani. Pa që i vogële gjithë jetet, o Artur Shurani jeni, o Artur Shurani tjetëri, ishte anë majtë hundë, se duro dhe do. O acaru. Ikën një shoku i ngushtë i tij. Kush kishte me këtë? Kush e meriton këtë bebel? Gjyshja në historiën. Mas na 10 vitesh i kthehet shoku i ngushtë prej emigracionit, e shikon rrugë, u Artur Shurani. O Artur Shurani, do ti. Si kthe përgjigje se kthen kokën. O Artur Shurani, ku e kthen kokën, ajo që më thani çmir. Po çmeta ta atu dhe më shumë thot, mos më thën Artur Shurani. Pse thot? Pa përdin ma e tonës, gjithë jetë, në Artur Shurani një, në Artur Shurani tjetër, në ardhë i këta, endrova, nuk po është derman, endrova, shumë mirë të ke bo. Si e ke bo, ta shti tha e ka marrë ben. Mirë? Ka edhe kështu, ka edhe kështu, ka edhe kështu. Si duket ideja, kur të gjoj, për shamu. Unë kam një moshë relativisht, jo fort të re, se po kapi 50, nuk janë pak. Po, unë që kam kap 70, në babi. Kur të gjoj, kërë në njësi që thotë, duke me nëzët për atë gjeneratën tjetër, pasi se 30 vjetëve. Po, që jetoj sa, që kja bërë? Duhet jetë një Shqipëri që të mendojë për këtë punë. Dhe me që këtu, njerëzit që vendosin, janë kryeministrat dhe ata në autoritarat, mirë është jetë a edhe. Mirë, unë jam krejt dakord. Në këte aspekte për ka. Jam krejt dakord. Po amo atë asiguroj një azil në tjerë dhe për ja 20 vjetë. Si që këtë me bërë 20 vjetë dhe sa të vinë e gjeneratë. Unë nuk e kam një gjutë që të këtë thonë, që ka unë e lash këtë punën të ujë se për menoj për ata. Jo, jo, a i thotë unë bërë vetë për ata. Jo, jo, jo. Unë po qeveristët, por mos haroni që për menoj dhe për ata. Edhe për ata. Kështu është. Unë kështu e kam kuptu. Po sot. Me që më të të. Po sot. Po sot.
Si po sot? Po sot si do jetohet. Po pra, po, un po qeveris, pra thot. Në kuadrin e qeverisës, ai më menon si jetohet. Po gjona të bane, këve. Nuk banë kuaj? Ja. Në Shqipëri? Nuk banë shumë. Jo vetëm Shqipëri. Shiko, mos harrojmë një gjë që ne, si shembuj, por dhe si vende që na kanë ndihmuar në përmjet punësimit të shqiptarëve, kemi Greqinë dhe Italinë. Është vërtet. Dysh që një tonë. Është vërtet. Greqia. Ajo që është Italia është nga vendet, 7 vendet më të zhvilluara në botë. Normal. Në këto momente ja, nuk ka ndonjë Gjermania si ka një 35.000. Por problemi është ky që nëse këto dy vende janë në krizë dhe janë nga vendet më në krizë në gjithë Bashkimin Evropian. Nuk është e qollaj të mendosh që ti mund t'ja dalësh para tyre. Shiko, industria kryesore sot në Shqipëri është fasoneria. Kjo është fakt. Punësimin më të madh të grave sidomos. Ju garantoj që çe përpara e kemi nëpërmjet. Ju garantoj që çe përpara 15 vjetësh në Shqipëri kishte vende pune sa të dush pa fund në fasoneri. Pra, pa punësi, në kuptimin real të fjallë që s'ka punë, nuk ka pasë Shqipëri, sepse në fasoneri ke gjithë punë kur ke dashtë. Fasonerit kanë mbi 15 vjetë, që kur janë hapë televizionet private, që kanë regullisht reklama, kërkojmë punëtor, kërkojmë punëtor, kërkojmë punëtor, por me ato kushte mizerabel, pagese... Është më mirë se hiqë. Jam krejt akor që është më mirë se hiqë. Por, nuk ka shku një... Kështu që, bje poshtë edhe ajo 1 milion pa punëve, sepse kanë pas punë, pas kanë dashme punu. Nuk është të gjithë këshu, por janë dy faktorë. Një kjo që thoni ju, dhe unë në gjova këta ditë edhe plot. Biznesmen që thanë dhe unë s'po gjej punë. Se janë punë vështira dhe me sa duket edhe ta s'du në shba gu fort. Por, kur një njeri vunë për bukën gojë, si që pretendohet, kur një njeri s'ka lek me pagu dritat, kur një njeri s'ka lek me qënë shkollë njerëzit, do pranoj t'i bëjë dhe ca punë. Se, atë kualifikim ka, atë di me bë. Pastaj mos haro një gjë, shumicat pa punëve, janë në fshatë. Dhe mbajnë vetën si t'pa punë. Edhe pse i kanë tukat pa punume? Po. Pra do dalim për konkluzionin që kanë marrë ca toka. Jemi popull dembel. Nuk kam qef ta them, kajco. Asë unë s'kam qef, po unë e them. Unë njof njerëz edhe në Kurvelesh. E njof Kurveleshi? Jo, njof njerëz nga Kurveleshi. Kurveleshi se njof fare. Dhe ma dje, unë kam më ka arë një informacion nga Kurveleshi që ne shqiptojmë gabim. Sa e ka emrin Kurvelesh. Kurvelesh? Pa, duke ka Kurvelesh. Me se me natyrë ka Kurvelesh. Me qa vele du ta marrin vesht? Bëhet një alti mirë. Bëhet një alti mirë, e? A shikon pra Kurvelesh dhe Kurvelesh nga mjallë ti kam i dhejnë. Apo jo? Hëndë, hëndë, gjele duke thënë gjera që kam suar unë atë e zi. Që që? Hëndë, hëndë. Ku jemur e hera parë që ti me del direkt në linjë dhe pa të firë? Qkemi, shef, si je, mire. Mirë falem dhe, që duke shti? Se kam e ty, mor, jo, kam atë tjetë. Po mua. Po mirë, mos janë, mos janë. Qysh ke qenur, mire? Mirë, mirë, si do zoti. Mirë. Qarë bët? Që që shkemi? Mirë, mirë, po. Po një edhe ke punu edhe me shefi të më zonë? Unë kam qenë një asaj kohë e kësaj kohë dhe një asaj kohës tjetër. Ashtu, he? Po ku ndryshojnë kohërat, more, nga njëra tjetëra? Kohërat që a herë sa e kishim me blog, në ashtu e kemi iPad. Me qak e? E. Po bje, ma, në gjo, ku ishte shefi në funksion? Qa boje? Unë, detyrë. Pun atë e ditë, thaj madhi sami që të shohem pak zdi. Po më vjen i natë me ti që thoi atere që ka pasur aparatura në atë kohë. Në atë kohë s'kishim nevoj për aparatura me. Punonim 24 orë, pa ndërprerje, pa energji elektrike. Si punonit mu? Punë. Po si pra, si, që bënit? S'punonim njeri atëri. Mjerë nese, aja është profesor që nuk e kemi harru. A është vërtet që një shqiptartë, e spionojmë shumë njëri tjetër. Ja. Shështë vërte? Ja. Po mirë, këtë komisariati... Shiko, vare të ashtë që unë spionim. Unë e di që edhe shërbimi informativ, edhe policia, në Shqipëri e ndjejnë vetën keq me qenë se nuk e kanë mbështetjen e popullsis. Popullsis, e sigur. Për çdo ditë mund vetë gjob makinë sepse marrin telefon komisariatin, hajde sa është parkuar makinë këtu. E po kështu që është kur e ke shpinë për meje. Ka shumë policë, nuk kanë nevojë të marrin komisariat, ka shumë policë në rrugë.
Dhe më duke se të ashti i ka rra lapsi që ja vlen me nxerë dy polis një rrugit, se me gjobat që nxerë gjatë ditë, i nxerë i rrugët. Por një gjë është sigur. Që në çdo vend tjetër të Europës është ka sidomos po të njëjtës që njeveriu. Do të thënë në zonat e zhvilluara. Qytetarët, qytetarët janë bashkëpunëtorë kështu të sigurt të policisë pak. Nuk kthem me shërbimet, se shërbimet nuk evidentohen dot aq kollaj, po janë bashkëpunëtorë të policisë për çdo gjë që shohin. Për çdo gjë që shohin, dalin dëshmitar fare. Kollaj nuk e kanë problem fare. Nëse kanë parë një gjë, dalin në gjyqin dëshmitar, rrokin në Shqipëri. Ka një koncept më përgjithshëm se kjo, që qeveria në Shqipëri quhet palë, nuk është e popullit. Populli gjithmonë ka quhet qeverinë palë, do në qeveria... Në faktë edhe qeveritarët e kanë palë njëri tjetër. Këtë gjësa drejt ka, unë nuk them që s'ka fare drejt. Se e kanë palë njëri tjetër. Por për tradita të rele, dhe qujmë për tradit që s'varet në qeveria sot që përko nga ato që këmë qeverinë. Të vjetrat? Ka ndo një fenomen, ka ndo një fenomen. Unë kam parë për herë të parë në Shqipëri, kështu ditërisht nuk ka pas reagim në rajon. Një fenomen i cili ka ndodhur disa vite përpara në Itali. Ishte thirrja për komisariatin digital. Të bëjë thirrje shteti, hajde spiononi. Unë nuk e di këtë ndodh. Shikoj, ose më kujtu spioni i Brechtit dikur. Kjo është arsye që po them. Nuk ka nevojë andaj më bëj thirrje qeveria. Në Itali, një emision televiziv investigativ si puna e fiksit, që do hapej. Do hapi tek Rai dhe bën thirrje, nëse shikoni një komshi tuajin që ka një makinë që nuk ja justifikon rroga, që ka një shtëpi që nuk ja justifikojnë të ardhurat, denoncioni pranë emisionit tonë. Bën një publicitet për të hapur emisionin, para pregatitor. Plasi skandali në gjitha mediat botërore. Ç'është kjo thirrje për spionim? Është e pamoralshme. Është e pamoralshme. Atje, unë di fenomenin që ndodhi në Itali dhe reagimin që patë në gjitha mediat botërore. Shiko, mbase kështu e formulohen, si e formulohet ju që nga Kina është aqë sa ja e lejojnë të ardhurat, është që nga trume. Nuk po flasë për këtë. Unë po flasë për bashkëpunimin në kuadrin e zbulimit krimeve, në kuadrin e ndalimit të veprave. Ashtë kufi shumë i holë shkelja e privacy-t, si që është puna kamera dhe për shembull që kërkohet që të vijnë në çdo biznes. Shkili pra, të kthehet gjithë Shqipëria një Big Brother të madh. E ne të ngelemi pa punë. E ke qenë më e vogël. Kështu që të themi atë të pyetje e parë, shqiptarët nuk janë të shumë të gatshëm për të spionu, unë nuk them për të spionu, për të bashkëpunu me policinë. Po, nuk janë. Është interesin e tyre, nuk janë të gatshëm. Sidomos kur vjen fjala pasaj për dalë dëshmitar në gjyq, megjithëse ka deklaruar absolutisht jo. Dhe kjo e bën shumë vështirë ti që bashkëpunon. Në gjithë, këtu e kemi këtë mentalitet, po që po, se ka bashkëpunu me policinë ose me shërbimin, që është spion dhe fjallat spion është. Okay. Shiko, është e rëndë, kur bërë spioni turqve, se të më mëndeja në deka halë, e turqve në Shqipëri, kur bërë spioni italianve ose... Të, Po së është më rëndë sa spioni vaj vaj... Në basë edhe një qeveri antipopulore të rëndë, po themi dhe po kujtojmë komunizmi. E ta qëmë për një qast. Po vlaj vlaj? Vlaj vlaj në komëshirë komëshirë? Shiko, vlaj vlaj është punë interesa është përste. Nuk është punë në kur kotë. Kure do vlaj... Jo. Si? Kure do vlaj... Kure velesh e kini gjysë ma fshatit e menqeqo, e? Shiko, është punë interesa përste. Nuk është punë në kur kotë. Ajo është një hakë për të marë, nuk është që atë vejnë nga në po. Edhe një pytje. Me gjithë se jeni i majtë dhe kini prirjen për të mbrojtë qeverisin e majtë. E keni pak sasi për jeri. Kapim një rast... Më mirë se e djata që para kësaj. Kapim një rast që bëri bujë goxhat madhe. Gjithë media nërkomtare, bërtiti kapeni, Eskovarin e Balkanit, e keni atë. Tashti, unë që i smarë vesh fare për e policisë, vetëm kam lexuar libra. Sa ta ndëgjoj media të huj, minimalisht i thamë qeqo spionit edhe i spionit tjetër, ma shifni një atë post mikin, një veri mrapa mos t'ikin, i kaqë. Kur t'i vinë dita me e futë mërën pune kolajt, po të pakën një veri mrapa mos t'ikin. Të ik Balili me një zhurë e jehon t'ja zakonshme nërkomtare, nga gjitha mediat nërkomtare. Kur kur e zdo, di grekët shkruaj të këtë. Jo, përveç grekëve ka pas edhe italianët që kanë shkru. Edhe kjo është... Okej, edhe mediat tonë. Ku e qonë e Skobari, ola, pëse nuk e thonë ti, ku e qonë e Skobari? Onë Greqi, onë Itali e qonë. Pra, është një halk. Një halk, këtë në Shqipëri, sa do të zotë tjenë.
kriminel të tillë që të quhen Escobarët e Ballkanit. Shiko, të vinte 200 tonë. Ose të rajonet të mohë. Sa janë kapë malëzi që kishin arë për Shqipëri? Plotë më mundin kapë, të në është kanabisë. Kanabisë? Jo, kokaina që jarë që kapë malëzi, që kapë në malëzi. Mos për 200 tonë më vejnë e dy së bënë Shqipëria vetë, a që se kushtonë ajo. Ose janë Shqipëra. Po kështu e disë, u vranë që njërës të nësi shumë. Po dhe mundet pra, po kjo idea e Escobarit. Po mi pa si mundet të ikë policisë. Më duket absurde që një në punës i transportit në Sarandë, që nga ka që fuqishëm, ka që besuar, se kërkom besim që bon. Ato kam një besim fantastik që njëri tjetëri, se nuk punohet me me. Me logari bankare që na, unë ta nisa e pe që unë nisë. Unë e di që ka pas shqiptar famë shumë botë për të punën, sa të dushë. Nga me rikë. Botë ashtë e mbushur, do të ne i bëjmë qefi dhe. Se kjave këtë. Ne nëzjerim gjithë dhe i si të botës. Shqiptar, me i farolin gjinë shqiptare, ne kemi qef që dhe kriminellet t'i bëjmë shqiptare. Po pse jo? Pse në që pëse atë famë shumë? Ne jemi shqiptarë me të mirë dhe me të këqijat tona. Unë nuk them se policia ka bërë mirë. Ajo që tha t'ju që ndoshta duheshin marca masa. I qeqo mërë qeqo. Po t'i bërë qefin kolegve grek, jo pëse nuk besoj që ajë. Kështu si thua, që besoj fare. Êshtë problem mediatik, nuk është problem i vërtet. Por edhe për këtë, me i bo qefi natyre që gazetë greke shkrujti, nuk sa gjë, asë policia, asë u ponoj deklarat, se zbën policia deklaratat, në gazetë greke shkruj, pasaj fillu me dalë të gjera, edhe në taj doli që aji... Jambasi. Jambasi. U vajti, në tokat të tyre vajti, onë ka i qi, onë itali ka shkruzë, këto vej. Dikua të rodo dhe jetë. Po se tani të shkojnë Vjetnam e këtë. Po se ka një farë të shëthemesh, po dhe i tjeti më ka Belgjik. Dhe i tjeti më ka Belgjik që të shtijit. Qatë, Zali Berisha, këtë dhe, sa i e përmëndi Vjetnam e të shkure tha dhe atë. Ashtë të vërë, edhe një qëra tjetër, akuzhuna me Flamur Noken që s'pas ka deklarua se që ka qenë i Burgosur, në Belgrad? Ka qenë Belgrad. I Burgosur për? O, këtë? Për Aratisje. Se të, nuk e di për të në tretë, nuk me interesën farë. Nuk e di për të të. Dë gjova që ishte për Aratisje. E ka fillu të bërës vërësohen në Burgosje. Edhe një qëra tjetër, të lune, shpreja, shpreja kja është, unë kam qesh me la. Ka prove edhe unë. Më kanë arrestu, por nuk e mojë më në se rrëqë. A i se e bukre. Sa do të përpi që mund me bëhë humor ma shumë se a i s'mon të bëjë. Êshtë të garantuve. Se ishte dhe detektarët atjetër ishte shumë. Ja kam qu tha me dy emra. Elvis Ervin Rojës. Unë e kam Ismet Agim Drishti. Ja kam qu e dy emra. Ismet, më thonë Bruno Dini. Në të gjithë në këndonë, që që për gjithë më shumë. Po e mi papë së në që në shumë, apo s'ka problem të në gjithë. Po, dhe në qëtira. Edhe sa ko me ndonë se mund të vazhdojnë të jemi kështu, dhe në qëtira. Shumë ko, se në për shakës nuk se për kare ndryshin, për të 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 fushë. Nuk të fushë, ja, në onë. Reforma drejtësirë, dhe sa bimë dhe akord që të shqiptojnë gjithë, nuk do bëhet. Shiko, më shumë frikë kam nga implementimi asaj reforme në teren, se sa nga reforma, se reforma këna bërë shumë. Pa, qa, e vetë bja reforme sukses për ka ke reforma agrare? I kena. Ne i kena, praktikisht ligjet paka shumë ato që ka dhe Europa. Kemi koqë, po përpichemi që ligjet evropiane t'i përkthejmë, t'i përshtasim e në të tash. Dhe prapë situatë ashtu e kjo është. Kështu që, sidomos në këtë fushë, është një problem shumë i thjeshtë, orë kushtë të dalojnë në funksionim. Janë po këto gjukatës të cilët, me po ankohemi shumë që jam korruptum dhe janë vërtet. E thonë të tërë, dhe shqiptarë dhe të uaj, që në të se ka në i sektor të korruptuar në Shqipëri e drejtësia, kushtë do të bërë në funksionim të, me kë, me cilët njerës do vijë dhe vashë alashë, ata së do të sabotojnë. Absolutisht do të sabotojnë. Pyetja për $1 million që jetoj në Amerikë. Kë kemi më të korruptuar? Politiken apo drejtësin? Drejtësin. Absolutisht. Absolutisht drejtësin, se drejtësia nuk kontrolohet kur. Është shumë e vështirë të kontrolohet. Drejtësia i mbyllë gjërat brënda vetës. Se politika kontrolohet? Si ko. Politika kontrolohet, se është hapur a qikë. Qikë është hapur? Është e kontrolohet, po kujt jo va, kujt tender, kujt meret vesh, mos në qasin që meret vesh mas 2 muaj, pas 3 muaj. Në politikë shikohen, flasin në parlament. Po, në politikë nuk merën veç vrasit. Se nuk ka shku puna dhe i të vrasit.
Nuk janë politikës. Jo vrasjet direkt me njëri tjetërin, jo. Ne kam fjalën vrasjet e, për shembull, grupeve që i ka përdorur politika, që ka bërë kolaborat drogët me ta, edhe i ka eliminu, dhe politikani vazhdon të jetë politik. E grupet kanë shku, më fal për shpejën, në Shkodër i thonë kanë shku për lesh gjithë. Nuk është problemi politikan. Politikani ka qenë mbështetës. Qofse ka qenë, ka qenë mbështetës në atë grup dhe ka përfituar diçka. Nuk është ai që merr vendimet. Pas është politikani që. Politikani thridhë se dun, politikani krimi se do, politikani se mqafës ta e. Krimi e do që ajta mbështesë, që ose janë siklet në këtë sektor, ajtë thot i lafë. Pra, politikani nuk është kur komandus të vendimarës në krimi. Për të... Êshtë e sigur? Êshtë e arsyshme, nuk thështë e sigur. Êshtë e arsyshme. Arsyja kështu e do. A kështu e do, pra, po kja është problemi që ne jemi vendi absurdit, ku arsyja nuk hapuk. Shiko, ka një gjë që në Shqipëri është krimi që të nëton të mikloj politikën. Nuk është politika që futët në krimi. Ato më se e kupton, për të asha njëri tjetën dë dy palet, mund sa e në të duham. Në Greqi ka një shprehje shumë të bukur. Qa do dheri pra që i del në pazar? Dhe në këtë parlamentin e fundit të ndodhi kjo punë, të dhe thënë. Dhe lë pradoni bazar, kjo ishte kështë. Ka mirë. Ha? Më mirë më të shof një rritë, maroj punë. Pra, pa u parë, pa u parë. Par. Dakor, dakor. Zonë kjo si ju falenderoj shumë. Falenderoj, do më më abet kanë që. Êshtë të kriot do. Një atmosferë ndryshe, ju kemi parë në ekrane, ju edhi kanë që ndjeni komod, në gjdo e kanë. Jeni një figura që keni punu në atë sektor, që keni dalë goxan ekran. Jo si kolektur. Shiko, thashe në fundit në një në pytën atë të tema, ka që në televizor tema. Po, po, po. Dhe më thanë shumë mediatik, po unë thash jo. Mediatik do kjo e njeri që të nëton të dalë, që delë dhe ka një synim. Qa? Që në përmjet kësajt, do i të shka. Unë thash, kush më thresin, nuk them kur jo. Me që nëse, me në zorë të them të ashtë, jo, së themu gjera të di, jo, këshu anë ku. Unë do them gjithmonë ato që dua të them unë, le ta sarrëllas punën ai. Si të duaj, si të duaj, unë do them ato që unë e quaj më të arsyeshme dhe përgjithsisht nuk ka shko keq. Po, ishte mirë të mirë edhe sot. Njerëz më thonë. Arritëm këtë konkluzion, so dum zdu e do duroni edhe ça. Po do duroj, do duroj. Zonja Zotri, falenderit, ishim në këtë pjesë me ftuarin ton, zotin Fatos Knosi, e falenderoj edhe në emrin tuaj, do të falenderojmë sponsorin ton Upcom, ju garantoj këtë radhë në emër shërbimit informativ kombëtar, që me Upcom ju merrni të shërbimet një, merrni edhe internet, edhe televizion, edhe telefoni. Mund të shihni dashi paketet 3, dashi digital, zjarr televizion e keni gjithmonë, kanali 999. Një gjëm për kjo, e vetë një që thërë shërbimin informativ kombëtar, është kombëtar. Është akoma me liqë kontarë. Ashtë duhet jenë? Jo, është. është akoma? është, nuk është amenduar, emri. Me gjithë të kanë qefta që në shtetërorë, sëripse. Për dirë sa kryetari nuk je logari i kriministit, është kombëtar, nuk je shtetërorë, është jemi pas 3 sekonda është publicitet. Fa e dhe, që që, kene përësi për shefin? Në e vënë pune. Ja ta bisedojmë? Falem dhe e që. 3 sekonda publicitet.